Kemi, jemi të bekuar nga Zoti, nga geografia, jemi të bekuar. Qërë thoshtë të qërqili? Thoshtë të unë gjithmonë orientohem nga deti në politikë. Ne pse orientohemi nga Balkani dhe nuk orientohemi nga deti? Pse nuk orientohemi ne nga Balkani dhe nuk nga deti dhe orientohemi nga Balkani? Cili është interesi i, i, i qytetarve? Okay, Cili është interesi i qytetarve? Ku shkojnë qytetarët shqiptarë? Me kështë këmbenë më shumë qytetarët shqiptarë? Në Europën. Pa. Atere, pëse duhet diskutoj, pëse duhet diskutoj, duhet da diskutojmë këtë gjënë ne, se nga i kemi në orientimin, nga i kemi në miqët. Kjo nuk do të të që... Dhe partnerët, që të dhe atje, po. Pra, kjo është një qështi për mua të rëndësishme. E, është qartësia, parashikushmëria, në qofë si ju keni një biznes të caktuar, një industri të caktuar, është momenti, bilës si jemi vonë, që mm -hmm. ne duhet ja bëjmë të qartë kësa industrie që në 5 vitet e ardhshme për shkak të këti procesit, në rrasë se bën një, dy, tre investime, ti do të përfitosh kaqë para, do të hapen kaqë vënde pune. Dhe këtë në a... nuk e bëjmë, thonë një. Asë këtë në nuk okay. e bëjmë. Tani, di, zonë i bushatin, të rëmurësit... Pra që si... unë që sem një, një, një si për marës, mm -hmm. duhet ta di se ku do të duhet i hedhë këto para, këtë dhe ku do ta amarë riskun. A. Mos folur për faktin që asë kush së fletë për punojnësit, për punëtorët. Asë kush së fletë, a thua se, dhe bëdhen, bashkimin në plan po promovon, promovon një, një lojt kapitalizmi me ftyrë sociale. Oke, okay. tani duha të përës, të e institucioneve që nga monitorojnë dhe që bëjnë matjet, të se Shqipëria ka bërë hapa mbrapa në disa drejtime. Pra, kemi probleme me zgjedhjet, kemi probleme me demokracinë, me ekonominë, nga nga tjetër hapen negociatat. Ka një nonsens këtu? Po, ka një nonsens, i cili është i lidhur me faktin që Uh, bashkimi Europian nuk e ka pasur në vëmëndje uh, këtë proces. Uh, edhe kundërshtia franceze në vidin 2018-2019, uh, nuk kishte lidhje fare as me reformat Shqipëri, as me reformat në uh, Macedoninë e Veriut. Franca kërkonte dhe vazhdojnë të kërkoj reformimin e bashkimit e Europian. Dhe, të da themi troqë, e ka konsideruar gjithmonë zgjerimin e Europës si një zgjerim të influencës Gjermane. Shihni tregusit ekonomik, trektar, e projekteve, Gjermania ka qenë shumë prezente edhe është në lindjet e Europës dhe njuk të Europës. Dhe përshka kësaj mungese vëmëndje, mund të ju them që vetëm pas pushtimit të Ukrajinës nga ana e, e, e rusisë Vladimir Putinit, u vendosë edhe një drejtori përgjithshën për zgjerimin. Nuk ishte as drejtori përgjithshën për për përzirimin. Dhe uh, kjo është edhe një arsye uh, dramatike, se përse gjitha vëndet e rajonit me përreshtim të Kosovës, uh, tregusit përsa i përket sundimit zdrejtës, demokratizimit, zgjedi, korupcionit, uh, tregusit ekonomik, tregusit e të bërit biznes, shkua në dritim të kundërt me uh, e formale të këti procesi. Ju e thate edhe në editorialin tuaj, Serbia për i ka hapë negociatat para, para një dekade. Mali i zi i ka hapër një vit para, para Serbis. A është Serbia një, një model pavarëshisa ka 11-12 vjetë që është në, në proces të negociatat? Jo. Sepse o do të bësh kërcimin, edhe për ne kjo do t'jetë sfid, o do të bëjmë kërcimin për 2-3-4 vjetë, ose ne do rëzikojmë të shkojmë në për precedente që i shojë me Serbinë, me Mali në zi, për mos të thënë me precedentin e Turqisë që zvarriten pra, në ende. Pra, para nesh janë dy zjedhje. Reformim, okay. dhe reformimi nuk vjen uh, me dëshirë, nuk por me i punë konkrete, me i vizion politik, me një proces politik gjithë përfshirë që bazot të këfryma e konsensusit dhe e kompromisit, okay. që ne nuk e kemi, nuk e kemi pasur fare gjëtë të revide me disa preashtime si dhe vogla si që, që dhe rasti dhe i NATO-s. Natos. Te konsensusin, pikërish, duke patur parasysh po Natos. Dhe dyta, opcion i dytë, lërkë do dhëtë ishte një opcion që ta konsiderim transicionin si një gjendje tonë natyrshme dhe të përhershme. Dhe të për, përjeshme, thuajse. se. Zotë Bushati, ju përmëndët konsensusin dhe keni folur që kjo është një qështje pra integrimin në bashkimin e Europian, një qështje që kërkon një konsensus komtar, pra të matë, një konsensus majorancë opozit. Në këto momenti që flasim nuk jemi në këto kushte, sepse kemi një opozit që aktualisht për proteston në rrugë, po kërkon të ndërpresi mardhënjet institucionale me parlamentin, kush do duhet bëj një hap pas për hirë të këti konsensusi dhe dhe kësaj që është madhe si që është integrim. Njësoj si që bëhë me Naton, që e përmëndët. Erla, unë uh, pavërshisemi një lagje, unë jetoj një palat që është i vogël, uh -huh. por që më duhet atë them që heqem shumë keqë uh, për administrimin e këti palati, për ashenësorin, për pompën, për depozitën, sepse Tirana për fatë s'ka ende 24 orë uh, ujtë pishëm, duhet a them këtë gjë, përveç se ka qenë premtim i, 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 i ka hershëm, uh, dhe uh, përveçsi se bëjmë një loj administrimi kolektiv, po them, e, e sho që shumë e vështirë uh, që të triumfoj fryma kolektive për kundret individualizmit dhe egos uh, se cilit prej uh, banorve në palatin tonë, për qëfarë? për regullat e përbashkët të bashketeses. Pra nuk po flasim për të regulluar shtëpin njëri tjetrit. Këtu nuk po flasim që, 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 që uh, mazhoranca të regulluar shtëpin në opozitës, apo opozitët të, po të regulluar shtëpin e përbashkët. Po shtëpin e përbashkët, për regullat e lojës. Pra për ambjendin ton të përbashkët, për minimumin e, e, e regullave që, që të kemi një bashketes pajtësore. Ne, për fat keq, nuk jemi, nuk jemi në, në, në këtë pikë ende kemi pasur në mënyrë të fragmentarizuar disa raste, si që ishte e thash Natos, mm -hmm. para Natos, marveshja famshme Nano Berisha në 2002, marveshja famshme uh, Berisha uh, Rama e, e, e 2008, por pas kësaj, ne kemi vetëm disa fragmente ku unë shof uh, mikun tim Damjan me mikun tim Oert oh, që ulen diskutojnë për teknikalitete, për qështën po e jo për kodit e tjere mdha. tjere, tjere po jo për qështet më dha. Për qështet më dha. Kam, kam një ndjesi shumë të keqe që u rikëthy edhe i herë në parlament qështja e regulores dhe qështja e dënimeve. Mund t'i hap një arkivat dhe doshini që kam qenë pjesë e grupit për uh, reformën parlamentare, kur reforma parlamentare ishte një nga tre ligjit e famshme, një nga tre kushtet e famshme për të marrë statusin e vëndet kandidat. kandidat. Pra, bëja ta kërën si, si, si mundësi, si, si kusht, si duasht ti që ti të fillosh të, të përmirësosh bashketesën me të ndryshmin, me fqinjen, jo marmikun, se tu po flasin për që jemi gjithë shqiptar. Ka që thjeshtë është, në momentin që ju garantoj, në momentin që ka iklim tjetër politike, që banorët e palatit paguajnë gjithë për ashenësorin, që nuk dhe për shkut e me qip, që paguajnë gjithë për pompën e ujtë, që lërëm mos si kur të asili bashkia ujnë 24 orë, e lërëm mos si kur ndërtimet në, në, në mhalën time, në mhalën të ndë në përputhje me numri e banorve dhe me normat edhe standartit e Europianë në këtë pikë, ta garantoj që ne shqiptarët jemi ratës zhjuarë kush do duhet të bëndë një hap pas? Më i fuqishmi që është qeveria, mazhoranca, apo të dyja bashkë? Gjerat në Shqipëri kanë shku shumë larkë, për hapin pas, ka gjithmonë mundësi se kush të bëjë. Në rrath par, e bënë bën mazhoranca, kur kam qenë në opozit, e dilni me propozime, e pak me 10 pika, pak me 3 pika, pak me 5 pika, pak me 7 pika. Nuk është në të nuk është se Sali Berisha ishte demokrat i madh dhe na trajtonte ne me një dashamirësi të madhe, duhet ta them uh, këtë gjë. Po nga ana tjetër nuk do të thotë se ne duhet të qëndrojmë pengjes shkurës. Natyrisht që uh, kur je kur je në pushtet ke interes që uh, pala që është në opozit tjetë e përfshirë në, në, në këto procese. Pra të ketë diskutimet vërtetat, një mëndet, ketë ndarje rolesh, në funksion të interesit këmëtar. Mund të abënd të fare mirë presidenti Republikës. Ka sa dush aktor, mund, nuk e di, mund të fusin Baba e Babamondin funditës, kur Babamondi jebë intervist për Jerusalem Postin, dhe flet për padurimin e ti, për kërimin e një shteti, mikro shteti, fare mirë mund të ofrojë edhe për këtë proces. Po mirë, presidenti e përmëndët ju, mund të abënd pra, edhe presidenti, pëse nuk e bënd presidenti? Nuk e di pëse se, se bënd, asë nuk kam idem pëse se, se bënd, po du të them që uh, ne duhet dalim nga këqërë, thë vicios, ku vlavrasës në kuptimin figurativ të, të fjallës. Jemi të lodhur me njëri tjetrin, jo më do ulemi nese një të rezi, imaginohet a një të ulemi ne, me gjithë vëndet antarët bashkimit Europian, dhe aty do negociosh për gjithë gjë, dhe për vendimaret kërësore, operohet me konsensus. Minimalisht të dush, kur ti nuk ke konsensus brënda vëndit tëndë, kur ti s'ke një minimum procesi Shfar demokratik. Për... Qëfar konsensus kërko i kërkojnë bes? Qatë konsensus i kërkojnë ti të gjesh më mua. Pra është edhe i proces maturimi, që dreqit aje që ne duhet t'i tregojmë qoftë dhe atyre atje, që shiko, nuk kemi më ato që kemi qëndikur, të pagëndurit, okay. nuk kemi më ato plank përishit, jemi të gatshën edhe të investohemi dhe të, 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 të sielim diçka pozitive këtu. Oke, okay. zuti Bushati, ju e thatë pak më parë që dy, një vetëm kushtet, po dy problemet kërësori që ka bashkimi e Europian,